ingritin në shkallë të larta. Ne, i dham Isait, birit të Merjemes, prova mrekullit të qarta dhe endimuam me shpirtin e shenjtëris, Gjebrailin a.s. Si kur të donte Allahu, njerëzit që erdhen pas të dërguarve nuk do të vriteshin me njeri tjetrin pas ardhjes së provave të qarta, por ata u përçan, disa besuan, kurse të tjerët mohuan. Si kur të donte Allahu, ata nuk do të vriteshin me njeri tjetrin, por Allahu bën si të doj vet. O besimtar, jepni pa u kursyer nga të mirat që ju kemi dhënë ne, para se të vijë dita e gjykimit, në të cilën nuk ka shitblerje, as miqësi, as ndërmjetësi. Jo besimtarët janë keqbërësit e vërtet. Allahu, nuk ka zot tjetër që meriton adhurimin përveç ti, të gjallit, të përjetëshmit, mbajtësit të gjithçkaje. Atë nuk e kaplon as dremitja, as gjumi. Ati i përket gjithçka që gjendet në qiej dhe gjithçka që gjendet në tokë. Kush mund të ndërhyjë tek ai për ndokënd pa lejen e tij? Ai di çdo gjë që ka ndodhur përpara dhe çdo gjë që do të ndodhë pas njerëzve, kurse ata nuk mund të përvetësojnë as gjë nga dituria e tij, përveç se aq sa ai dëshiron. Kur siu i tij shtrihet mbi qiejt dhe tokën, dhe ai nuk e ka të rëndë t'i ruaj ato, ai është i larti, madhështori. S'ka detyrim në fe, sepse tashmë është dalluar e drejta nga e shtrembra. Ai që mohon idhujt dhe gjithçka që adhurohet në vend të Allahut dhe beson në Allahun, ka siguruar lidhjen më të fortë, e cila nuk këputet kurrë. Allahu dëgjon dhe di gjithçka. Allahu është mbrojtësi i atyre që besojnë. Ai i nxjerr ata nga errësira në dritë. Sa për ata që nuk besojnë, mbrojtësi i tyre është djalli, i cili i nxjerr ata nga drita dhe i shpije në errësirë. Këta janë banorët e zjarrit të xhehenemit, ku do të qëndrojnë përgjithmonë. A nuk ke dëgjuar ti, Muhammed, për atë që bëri fjalë me Ibrahimin për Zotin e tij, sepse Allahu i kishte dhënë pushtet? Kur Ibrahimi i tha: Zoti im është ai që jep jetë dhe shkakton vdekje, ai u përgjigj: Edhe unë mund të jap jetë e të shkaktoj vdekje. Ibrahimi pastaj i tha: Allahu e sjell diellin nga lindja. Sille ti nga perëndimi. Atëherë, ai mohuesi mbeti me gojën hapur. Allahu nuk i udhëzon ata që janë keqbërës. Po për atë i cili kur kaloi pranë një qyteti të rënuar për tokë, tha: Si mund ta kthej në jetë Allahu këtë qytet, tani që ai është i vdekur? Dhe Allahu e vdiq atë për 100 vjet, e pastaj e ringjalli dhe e pyeti: Sa kohë ke ndenjur këtu? Ai u përgjigj: Një ditë ose gjysmë dite. Jo, i tha Allahu, por ke ndenjur 100 vjet. Shiko ushqimin dhe pijen tënde që nuk janë prishur. Shikoje gomarin tënd, si do ta ringjallim që të të bëjmë ty dëshmi mrekullie për njerëzit. Vështroj eshtrat se si i bashkojmë, e pastaj i veshim me mish. Kur ati ju bëj qartë, ai tha: Tashmë e di se Allahu është i fuqishëm për çdo gjë. Kur Ibrahimi tha: O Zoti im, tregom si i ngjallë të vdekurit. Zoti i tha: A nuk beson? Besoj, ju përgjigj Ibrahimi, por dëshiroj të më qetësohet zemra. Allahu i tha: Merr katër zogj dhe coptoi,
shpërnda në çdo kodër nga një copë prej tyre, pastaj thirri. Ata do të të vijnë me të shpejt, dhe ta dish se Allahu është i plot fuqishëm dhe i urtë. Ata që shpenzojnë pasurinë e vet në rrugët e Allahut, i shëmbëllejnë ati që mbjell një kokër nga e cila dalin 7 kalinjë, ku se cili kali ka nga 100 kokra. Allahu ja shton shpërblimin edhe më tepër kujt të dëshirojë. Allahu është mirëbërës i madh dhe i gjithdijshëm. Ata që shpenzojnë pasurinë vet në rrugë të Allahut, pa e përcjell atë me përgojim apo fyerje, do të kenë shpërblim te Zoti i tyre dhe nuk do të kenë pse të friksohen apo pikëllohen. Fjala e mirë dhe falja e gabimit janë më të vlefshme se lëmosha që përcillet me fyerje. Allahu është i vetëmjaftueshëm dhe i butë, nuk nxiton në dënime. O besimtar, mos i qoni dëm lëmosha tuaja duke u kujtuar ato atyre që u keni dhënë dhe duke fyer, siç vepron ai që e shpenzon pasurinë e vet për sy e faqe të botës dhe nuk beson në Allahun dhe ditën e fundit. A i shëmbëllen me një gur të lëmuar, të mbuluar me dhe, mbi të cilin bie shiu me rebesh, duke e lën të zhveshur. Ata nuk kanë kur far do bie nga veprat që kanë bërë, se Allahu nuk e udhëzon në rrug të drejt, popullin mohues. Ata që shpenzojnë pasurinë e vetë, për të kërkuar kënaqësinë e Allahut dhe që e forcojnë veten me punë të mira, shëmbëllejnë me një kopsht të mbjellë në rafshnalt, në të cilin bie shi i bollshëm, andaj jep fruta dyfish. Nëse nuk i bie shi i bollshëm, i bie shi i imët që i mjafton. Allahu i sheh mirë punët që bëni ju. A dëshiron do njëri nga ju që duke qeni moshuar e me fëmijë të mitur e të pambrojtur, kopshti i ti plot palma hurmash, vreshta e gjithë farloj frutash dhe i uitur nga lumej rjedhës, të digjet nga një stuhi i zjari? Ja kështu, Allahu ju a shpjegon shpalljet e ti, me qëllim që të mendoni. O besimtar, i jepni pa u kursyer nga të mirat që keni fituar dhe nga ato që ju a kemi nxjerrë ne nga frytet e tokës. Mos u dhuroni nga ato gjërat të pavlefshme të pasurisë suaj, e të cilat ju nuk do t'i pranonit ndryshe veç se symbyllur. Ta dini se Allahu është i vetëmjaftueshëm dhe i denjë për çdo lëvdat. Djalli ju frikson me skamje e varfëri dhe ju urdhëron të bëni vepra të pamoralshme, kurse Allahu ju premton faljen dhe mirësinë e tij. Allahu është mirëbërës i madh dhe i gjithdijshëm. Ai i ja jep urtësinë të kuptuarit e Kuranit kujt të doj, cilit do që i është dhënë urtësia. Vërtet që i është dhënë një mirësi e madhe, por këtë nuk e kupton tjetër kush përveç njerëzve të mençur. Çfarëdo gjëje që të jepni dhe çdo betim që të bëni, me siguri që Allahu ka dijeni për atë. Keqbërësit nuk do të kenë askënd që t'i ndihmoj. T'i jepni lëmoshat haptazi është gjë e mirë, por t'ua jepni ato të varfërve fshehurazi është edhe më mirë dhe ju shlyen disa nga gjunahet tuaja. Allahu e njeh mirë çdo vepër që ju bëni. Ti, Muhammed, nuk e ke për detyrë ti udhëzosh ata në rrugë të drejtë, por është Allahu
ai që udhëzon këtë doj në rrugën e drejt. Çfarë do të mire që të jepni? Është në dobin tuaj, nëse ju këtë e bëni vetëm për hir të Allahut. Çfarë do që të jepni nga të mirat, do t'ju rikthehet e plot dhe nuk do t'ju bëhet pa drejtësi. Lëmosha u takon të varfërve, të cilët kanë hyrë në rrugën e Zotit e nuk janë në gjendje të udhëtojnë për të fituar. Kush nuk i njeh ata, kujton se janë të kamur, për shkak se ata nuk lypin. Do t'i njohësh nga pamja e tyre. Ata nuk i mërzisin njerëzit duke lypur. E çdo gjë që shpenzoni prej të mirave, Allahu i di ato. Ata që japin nga pasuria e tyre natën dhe ditën, fshehurazi dhe haptazi, do të kenë shpërblim te Zoti i tyre. Ata nuk do të kenë pse të friksohen apo pikëllohen. Ata që marrin fajde, do të ringjallen në ditën e gjykimit, si ai që djalli e ka shmendur me prekjen e vetë, sepse ata thonë se tregtia është një lloj si kamataria. Por se Allahu e ka lejuar tregtin, kurse kamatarin e ka ndaluar. Ai të cilit i vjen këshilla nga Zoti i tij dhe i shmanget kamatës, le ta mbaj atë që tashmë ka fituar, dhe fati i tij është në duart e Allahut, ndërsa ata që i kthehen kamatës sërish, do të jenë banor të zjarrit, ku do të qëndrojnë për gjithmonë. Allahu i ia heq çdo përfitim kamatës, kurse e rrit përfitimin e bamirësisë. Allahu nuk i do ata që janë mohues, gjynahqar. Ata që besojnë dhe kryejnë vepra të mira, falin namazin dhe japin zeqatin, do të kenë shpërblim te Zoti i tyre dhe nuk do të kenë pse të friksohen apo pikëllohen. O ju që keni besuar, ta keni frikë Allahun dhe hiqni dorë nga kamata, nëse jeni besimtar të vërtet. Nëse nuk e bëni këtë, atëherë ju është shpallur luftë nga Allahu dhe i dërguari i tij. Nëse pendoheni, atëherë ju takon kapitali fillestar. Në këtë mënyrë nuk dëmtoni askënd, e as nuk dëmtoheni vetë. Nëse e dini se borxhliu është ngushtë, shtyjani afatin e shlyerjes së borxhit derisa ta përmirësoj gjendjen. Por është më mirë për ju që t'ia falni borxhin veç sikur ta dinit. Dhe ruajuni asaj dite që do të ktheheni tek Allahu, kur çdo kujt do t'i jepet ajo që ka fituar dhe askujt nuk do t'i bëhet pa drejtësi. O besimtar, shkruajeni huan që ja jepni njëri tjetrit për një afat të caktuar. Le ta shënoj atë me drejtësi një shkrues ndërmjet jush. As një shkrues të mos nguroj që ta shënoj ashtu si që ka mësuar Allahu. A i le të shënoj, kurse borxhliu le të diktoj dhe le t'i friksohet Allahut. Zotit të vetë, duke mos lën mangët as gjë nga borxhi. Në qoftë se borxhliu është mendjeleht ose i mitur, ose i tillë që nuk është në gjendje të diktoj, atëherë le të diktoj saktësisht kujdestari i tij. Thirrni dy dëshmitar prej njerëzve tuaj, e nëse nuk gjeni dy dëshmitar burra, atëherë thirrni për dëshmitar një burr dhe dy gra, nga ata që i quani të përshtatshëm, në mënyrë që nëse njëra grua harron, t'ja kujtoj tjetra. Dëshmitarët nuk duhet të kundërshtojnë kur do që të thirren. Mos e lini pa e shënuar borxhin, qoft i vogël
apo i mall, duke shënuar edhe afatin e pagimit. Kjo mënyrë është më e drejtë para Allahut, më e sakt për dëshmi dhe më e përshtatshme për të mos dyshuar. Por, nëse është fjala për mallin që qarkullon nga dora në dorë, atëherë nuk do të keni gjunah nëse nuk e shënoni atë. Thirrni dëshmitar edhe kur të lidhni kontrata për shitblerje dhe të mos dëmtohet as shkruesi, as dëshmitari. Nëse bëni të kundërtën, atëherë keni bërë gjunah. Prandaj, ruajuni Allahut. Allahu ju mëson ju. Allahu është i dijshëm për çdo gjë. Nëse jeni në udhëtim e nuk gjeni shkrues, atëherë merrni peng. Dhe nëse njëri prej jush ka besim tek tjetri, atëherë borxhliu le ta ksej atë që i është besuar dhe le t'i friksohet Allahut, Zotit të vet. Mos e fshihni dëshmin, se kush e fsheh atë, zemra e tij është gjunaqare. Allahu di çdo gjë që punoni ju. Allahut i përket gjithçka që gjendet në qiej dhe gjithçka që gjendet në tokë. Edhe nëse e tregoni apo e fshihni çfarë keni në shpirtin tuaj, Allahu do t'ju kërkoj llogari për të. Kështu ai do të fal këtë doj dhe do të dënoj këtë doj. Allahu është i fuqishëm për çdo gjë. I dërguari beson në atë Kur'anin që është shpallur nga Zoti i tij. E po ashtu dhe besimtarët, të gjithë besojnë në Allahun, engjëjt e tij, librat e tij dhe të dërguarit e tij, duke thënë: ne nuk bëjmë dallim mes asnjërit prej të dërguarve të tij. Ata thonë: ne dëgjojmë dhe bindemi. Faljen tënde kërkojmë, o Zoti ynë, dhe te ti do të kthehemi. Allahu nuk e ngarkon askënd për te i fuqisë që ka. Në dobi të ti është e mira që bën, kurse në dëm të ti është e keqja që punon. Zoti ynë, mos në ndëshko për atë që harrojmë ose veprojmë pa qëllim. Zoti ynë, mos na ngarko barë të rënd, ashtu si i ngarkove ata para nesh. Zoti ynë, mos na ngarko me diçka që nuk mund ta bartim, na i shlyej gjunahet tona, na i fal ato, dhe na mëshiro. Ti je Zoti ynë, prandaj na jep fitore kundër atyre që nuk besojnë. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات مجيب الدعوات. Zot tjetër që meriton adhurimin përveç ti, të gjallit, të përjetëshmit, mbajtësit të gjithçkaje. Ai të ka shpallur ty librin me të vërtetën e sakt, duke vërtetuar shpalljet e mëparshme. Ai i ka zbritur Teuratin dhe Ungjillin, më parë si udhërrëfyes për njerëzit, dhe ka zbritur edhe dalluesin e së vërtetës nga e pavërteta. Ata që nuk besojnë shpalljet e Allahut, i pret dënim i ashpër. Allahu është i plot fuqishëm dhe i Zoti për shpagim. Padyshim, Allahut nuk i fshihet asgjë në tokë dhe as në qiell. Ai ju formon në mitër, ashtu siç dëshiron vetë. S'ka zot tjetër që meriton të adhurohet përveç ti, të plot fuqishmit, të urtit. Është ai që të ka shpallur ty, Muhammed, librin, disa vargje të cilit janë të qarta e me kuptim të drejt për drejt. Ato janë themelet e librit, kurse disa vargje të tjera janë jo krejtësisht të qarta, me kuptime alegorike. Ata
zemrat e të cilëve priren nga e pavërteta. Ndjekin vargjet më pak të qarta, duke kërkuar të krijojnë pështjellim dhe duke kërkuar t'i komentojnë sipas dëshirës vet. Por kuptimin e tyre të vërtet e di vetëm Allahu, ndërsa ata që janë thelluar në dieni thonë: ne i besojmë Kuranit. Të gjitha këto vargje të qarta e alegorike janë nga Zoti ynë. Këtë e kuptojnë vetëm mendarët. Ata thonë: o Zoti ynë, mos lejo që zemra tona të shmangen nga e vërteta, pasi na ke udhëzuar në rrugën e drejtë, dhe jep na mëshirë prej teje. Vërtet, ti je dhuruesi i madh. O Zoti ynë, ti do t'i mbledhësh njerëzit në një ditë për të cilën nuk ka dyshim. Me të vërtet, Allahu nuk e shkel premtimin. Në të vërtet, atyre që nuk besojnë, nuk do t'u vlejnë as pak kur të dalin para Allahut, as pasuria dhe as fëmijet e tyre. Ata do t'jenë lënd djegëse e zjarit, ashtu siç ishin ithtarët e faraonit dhe ata që ishin para tyre. Ata i quajtën gënjeshtra shenja tona, prandaj Allahu i përlau ata për gjunahet që bënë. Allahu është i rrept në ndëshkim. Thuaju, o Muhammed, atyre që më huan: ju do të mposhteni dhe do të tuboheni në xhehenem. E sa shtrati keq është ai vend. Sigurisht që kishte shenjë për ju në dy ushtrit që u ndeshën, njëra që luftonte në rrugën e Allahut dhe tjetra e mohuesve, se cilës i dukej se para vetes kishte dy herë më shumë kundërshtar. Allahu, me ndihmën e vet, forcon këtë dëshiroj. Kjo, me të vërtet, është mësim për largpamësit. Burrave u është hijeshuar dashuria për gjërat e dëshiruara, për gratë, fëmijët, arin dhe argjendin e grumbulluar, kuajt e bukur, bagëtit dhe arat e lëruara. Këto janë kënaqësitë e kësaj jete, por shumë më i mirë është kthimi tek Allahu. Thuaj, o Muhammed, a doni t'ju tregoj për gjëra më të mira se ato? Për ata që janë të devotshëm, te Zoti i tyre do të ketë kopshte, në për të cilat rrjedhin lumenj dhe ku do të banojnë për gjithmonë. Aty do të kenë bashkëshorte të pastra dhe kënaqësi nga Allahu. Allahu i vrojton robrit e vet, që thonë: Zoti ynë, ne të vërtet kemi besuar, andaj, na i fal gjunahet tona dhe na ruaj nga dënimi i zjarrit, që janë të durueshëm, të sinqertë, të devotshëm në adhurimin e Allahut, që japin lëmosh dhe që kërkojnë faljen e gjunaheve para agimit. Allahu dëshmon, e po ashtu edhe engjëjt, edhe njerëzit e dijes, se nuk ka zot tjetër që meriton të adhurohet përveç ti, duke mbajtur drejtësin. S'ka zot tjetër përveç ati, të plot fuqishmit, të urtit. Feja e vërtet tek Allahu është vetëm Islami. Ata që u është dhënë libri, patën mos pajtime nga zilia që kishin midis tyre, vetëm pasi u erdhi dituria. Por, kushdo që i mohon udhëzimet e Allahut, ta di se Allahu është i shpejt në llogari. Nëse ata të kundërshtojnë ty, o Muhammed, thuaju: unë i përulem vetëm Allahut, e po ashtu edhe ata që më pasojnë mua. Dhe thuaju atyre që u është dhënë libri, si dhe analfabetve: a i përuleni Allahut. Nëse e pranojnë Islamin, atëhere kanë gjetur udhën e drejtë. Por,
nëse refuzojnë, detyra jote është vetëm që tu apërcjellësh dijen. Allahu i vrojton robrit e vet. Lajmëroj ata që mohojnë shpalljet e Allahut. Vrasin profetët pa drejtësisht dhe vrasin edhe ata që urdhërojnë të veprohet me drejtësi për dënimin e dhëmshëm që i pret. Këta janë ata, veprat e të cilve nuk do të kenë vlerë në këtë botë dhe në tjetërën. Për ata, nuk do të ketë asnjë ndihmues. A nuk i sheh ata hebrejnë që u është dhënë një pjesë e librit? Atyre ju bëhet thirrje të vinë te libri i Allahut për t'i gjykuar, por një pjesë e tyre kthejnë shpinën duke mos ia vënë veshin. Kjo, sepse ata thonë, neve nuk do t'na prek zjarri i xhehenemit, përveç se disa ditë. Shpifjet që bënin i kanë mashtruar ata në besimin e vet. Çfarë do të ndodhë me ata kur t'i tubojmë në ditën e gjykimit? Për të cilën s'ka pik dyshimi kur çdo kujt, do t'i jepet shpërblimi i veprave të veta, e askujt nuk do t'i bëhet pa drejtësi. Thuaj, o Muhammed, o Allah, zotruesi i gjithë pushtetit, ti ja jep pushtetin kujt duash dhe ja heq kujt duash. Ti lartëson këtë duash dhe poshtëron këtë duash. Çdo e mirë është në dorën tënde. Ti je vërtet i plot fuqishëm për çdo gjë. Ti bën që nata të hyjë tek dita dhe që dita të hyjë tek nata. Ti e nxjerr të gjallën prej së vdekurës dhe të vdekurën e nxjerr prej së gjallës. Ti i jep kujt duash pa kufi. Besimtarët të mos i marrin për miq e mbrojtës mohuesit në vend të besimtarve. Ata që veprojnë kështu nuk kanë çfarë të shpresojnë tek Allahu, vetëm nëse këtë e bëjnë me gojë e jo me zemër për të ruajtur nga ata. Allahu ju paralajmëron që t'i ruheni vetes së tij, sepse të gjithë do të ktheheni tek Allahu. Thuaju, edhe nëse e fshihni atë që keni në zemrat tuaja, apo e shpallni haptazi, Allahu e di atë. Ai di çfarë gjendet në qiej dhe çfarë gjendet në tokë. Allahu është i fuqishëm për çdo gjë. Kini frikë ditën, kur çdo kush do t'a gjej për para atë që ka punuar mirë dhe atë që ka punuar keqë, duke dëshiruar që midis ti dhe së keqes së ti të ketë largësi të madhe. Allahu ju paralajmëron që t'i ruheni vetes së ti. Allahu është i butë e i mëshirëshëm me robrit e vetë. Thuaju, o Muhammed, nëse ju e doni Allahun, atëhere më ndiqni mua që Allahu do t'ju doj dhe t'ju afal gjunahet. Allahu është fales i madh dhe mëshirë plot. Thuaju, bindjuni Allahut dhe të dërguarit. Në qoftë se kthejnë shpinën, dijeni se Allahu me të vërtet nuk i dojë besimtarët. Allahu i zgjodhi Ademin, Nuhun, familjen e Ibrahimit dhe familjen e Imranit, mbi të gjithë njerëzit e kohës së tyre. Ata ishin pasardhës të njëri tjetrit. Allahu dëgjon dhe di çdo gjë. Kujto kur gruaja e Imranit tha: Zoti im, unë ty ta kam kushtuar atë që është në barkun tim, që të të shërbej vetëm ty. Andaj, pranoje prej meje, se ti me të vërtet dëgjon dhe di çdo gjë. E kur ajo lindi, tha: Zoti im, unë linda femër. Allahu e di më mirë se çfarë lindi ajo. E mashkulli nuk është si femra. Unë ja vura emrin Merjeme, dhe i kam lënë atë me pasardhësit e saj
në mbrojtjen tënde nga djalli mëlkuar. Zoti e pranoi atë Mërjemën me ëndje, e bëri që të rritet mirë dhe e lanë nën kujdestarin e Zekerias. Sa herë që hynte Zekeria në dhomën e saj, gjente pranë saj ushqim dhe pyeste: O Mërjemë, nga të vjen ky ushqim? Ajo përgjigjej: Ky është nga Allahu, se Allahu e furnizon këtë dojë pa kufi. Atëherë, Zekeria ju lut Zotit të vet e tha: Zoti im, dhurom nga ana jote një pasardhës të mirë, se ti me të vërtetë je dëgjues i lutjes. E ndërsa lutej në këmbë, në faltore, engjëjt e thirrën Zekerian: Allahu të jep lajmin e mirë për Jahjain, i cili do të vërtetoj fjalën e Allahut, Isain alejselam, do të jetë një fisnik, i dëlir dhe profet, një prej të mirëve. Zekeria tha: Zoti im, qysh do të kem djalë, kur mua më ka dhënë pleqëria e gruaja ime është shterp? Engjëlli i tha: Kështu, Allahu bën çfarë të dojë. Ai tha: O Zot, më jep një shenjë. Zoti i tha: Shenjë për ty është se 3 ditë nuk do t'u flasësh njerëzve, veç se me gjeste. Por, Zotin tënd përmende shumë dhe adhuroje atë në mbrëmje dhe në mëngjez. Kujto kur engjëjt thanë: O Mërjemë, Allahu të ka zgjedhur, të ka pastruar dhe të ka parapëlqyer ty mbi të gjitha gratë e botës. O Mërjemë, bindju Zotit tënd, bëj seçde dhe përkulu në ruku bashkë me ata që përkulen duke adhuruar Allahun. Këto janë lajme të fsheta që po t'i shpallim ty, o Muhammed. Ti nuk ishe i pranishëm kur ata hodhën short se kush prej tyre do të merrte nën kujdes Mërjemën, dhe nuk ishe i pranishëm kur ata diskutonin. Kujto kur engjëjt thanë: O Mërjemë, Allahu të jep lajmin e mirë për një djalë që do të lindë me një fjalë prej ti. Emrin do ta ketë Mesi. Isa, i biri i Mërjemës, do të jetë i nderuar në këtë botë dhe në tjetrën, dhe një nga të afërmit e Allahut. Ai do t'u flas njerëzve qysh i vogël në djep, edhe si njeri i rritur, dhe do të jetë nga më të mirët. Ajo tha: Zoti im, qysh do të kem unë fëmijë kur nuk më ka prekur askush? Kështu, tha engjëlli, Allahu krijon çdo doj vet. Kur vendos diçka, ai vetëm thot për të bëhu dhe ajo bëhet. Allahu do t'ja mësoj atij shkrimin, diturin, Teuratin dhe Ungjillin, dhe do t'a caktoj atë të dërguar te bi e Izraelit, të cilëve do t'u thot: Ju kam sjell prova nga Zoti juaj që vërtetojnë profecinë time. Bëj për ju diçka prej balte në formë shpendi. Fryj në të, e me urdhërin e Allahut, ajo bëhet shpendi gjallë. Shëroj të verbrit e lindur dhe të lebrozurit dhe i ngjallë të vdekurit me lejen e Allahut. Ju tregoj çfarë hani dhe çfarë ruani në shtëpitë tuaja. Sigurisht që te të gjitha këto ka prova për ju, nëse jeni besimtar të vërtet. Dhe kam ardhur te ju për t'ju vërtetuar Teuratin, që është para meje, dhe që t'ju lejoj disa gjëra që i keni pasur të ndaluara. Ju kam sjell një provë nga Zoti juaj. Prandaj, kijeni frik Allahun dhe bindmuni. Me të vërtet, Allahu është Zoti im dhe Zoti juaj. Andaj, adhurojeni atë.
Kjo është rruga e drejtë. Kur Isai vuri re mos besimin e tyre, tha: Kush janë ndihmuesit e mi në rrugën e Allahut? Nxënësit e tij u përgjigjen: Ne jemi ndihmuesit e fesë Allahut. Ne e besojmë Allahun, e ti Isa, dëshmo se ne i jemi nënshtruar atij. Zoti ynë, ne besojmë atë që na ke shpallur dhe pasojmë të dërguarin Isain. Na shkruaj pra bashk me dëshmitarët. Dhe ata i përgatitën një kurth, por edhe Allahu u përgatiti kurth dënim, se Allahu është strategu më i mirë. Kujtoje, o Muhammed, kur Allahu tha: O Isa, unë do të të marrë, do të të ngre pranë meje dhe do të të shpëtoj ty nga ata që nuk besojnë, si edhe do t'i vendos ata që të ndjekin ty, për mbi ata që të mohojnë, deri në ditën e kiametit. Pastaj, të gjithë do të ktheheni tek unë dhe do të gjykoj midis jush për çështjet që jeni grindur. Sa për ata që nuk besojnë, do t'i dënoj me dënim të ashpër në këtë botë dhe në tjetrën, dhe nuk do të kenë askënd që t'u vinë në ndihmë. Ndërsa atyre që besojnë dhe punojnë vepra të mira, Zoti do t'u jap shpërblimin e merituar. Allahu nuk i do punë mbrapshtët. Këto që po t'i tregojmë ty, o Muhammed, janë vargje dhe këshilla të larta nga Kurani. Rasti i Isait për Allahun është si rasti i Ademit që e krijoi prej baltës e pastaj i tha: Bëhu, dhe ai u bë. E vërteta është nga Zoti yt. Andaj, mos u bëj nga ata që dyshojnë. Atyre që të kundërshtojnë ty për çështjen e Isait, pasi të ka ardhur njohuria, thuaj ju: Ejani, ti thrasim bijt tan dhe bijt tuaj, grat tona dhe grat tuaja, veten ton dhe ju vet. Pastaj të lutemi që mallkimi i Allahut ti godas gënjeshtarët. Padyshim, të gjitha këto janë rrëfime të vërteta. S'ka zot tjetër që meriton të adhurohet përveç Allahut. Vërtet, Allahu është i plot fuqishmi, i urti. Në qoftë se ata ja kthejnë shpinën të drejtës, dije se Allahu i njeh mirë nga dërestarët. Thuaj, o i thtarët e librit, e janë të bijem në një fjalë të përbashkët mes nesh dhe jush, se do të adhurojmë vetëm Allahun, se nuk do t'i shoqërojmë atij asgjë në adhurim, dhe se nuk do t'a mbajmë për Zot njëri tjetrin në vend të Allahut. Nëse ata nuk pranojnë, atëherë thua ju: Dëshmoni se ne i jemi nënshtruar Allahut. O i thtarët e librit, pse polemizoni për Ibrahimin kur Teurati dhe Ungjilli janë zbritur vetëm pas tij? A nuk kuptoni? Mirë ju polemizoni për gjëra që keni një farë djenie, për çështje që lidhen me Musain alayhis salam dhe Isain alayhis salam. Por pse polemizoni për atë për të cilën zdini asgjë? Për Ibrahimin alayhis salam, Allahu e di hollësisht, ndërsa ju nuk dini asgjë për këtë. Ibrahimi nuk ka qenë as hebre, as i krishter, por ka qenë besimtar i vërtet, monoteist, i përulur ndaj Allahut dhe nuk ka qenë nga politeistët. Pa dyshim, njerëzit më të afërt me Ibrahimin janë ata që e pasuan atë dhe ky profet me besimtarët e ti. Allahu është mbrojtës i besimtarve. Një grup i thtarësh të librit dëshirojnë që t'ju shpijen në rrugë të gabuar. Në të vërtet, ata çojnë në humbje vetëm vetveten, por këtë
nuk e ndjejnë. O i thar të librit, përse i mohoni shpalljet e Allahut, Kuranin, edhe pse jeni dëshmitar se ato janë të vërteta? O i starët e librit, përse e pështjeloni të vërtetën me të pavërtetën, dhe përse e fshihni të vërtetën me qëllim? Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu s-salihat mujibu d-da'wat. Udhëzimi i Allahut është udhëzimi i vërtet. Hebrejti than njëri tjetrit: mos besoni se mund t'i jepet ndokujt ajo që ju është dhënë juve, vetëm nëse ndjekin fen tuaj, për ndryshe, ata do të polemizojnë kundër jush te Zoti juaj. Thuaj, o Muhammed, hiri është në dorë të Allahut, ai i ja jep atë kujt doj. Allahu është mirëbërës i madh dhe i gjithdijshëm. Mëshirën e vet, ai ja dhuron kujt doj. Allahu është zotërues i mirësisë së pakufishme. Ka nga ata i thtarë të librit që si kur t'u besosh një barë të tërë ari, do t'ju akthejnë. Por ka edhe të atil që nëse u jep në besim, qoftë edhe një dinar, nuk t'akthejnë, veç se nëse nuk undahesh. Kjo është kështu nga se ata thonë, ne nuk kemi ndonjë detyrim ndaj analfabetve arab. Ata flasin gënjeshtra për Allahun me vetë dije. Jo, por kushdo që plotëson premtimin e ti dhe ruhet nga të këqijat, ta di se Allahu, me të vërtet, i do ata që janë të devotshëm. Vërtet, ata që e shkëmbejnë premtimin dhe betimin e tyre ndaj Allahut me një vlerë të vogël, nuk do të kenë asnjë të mirë në jetën e ardhshme. Allahu nuk do t'u flasë atyre, as nuk do t'i shikojë në ditën e kiametit, dhe as nuk do t'i pastrojë prej gjunaheve, e për ta do t'ket dënim të dhemshëm. Me të vërtet, një grup i thtarësh të librit e shtrembrojnë librin me gjuhët e tyre, ndërsa e lexojnë atë, që ju të mendoni se ai far leximi është prej librit që ka zbritur Allahu, kurse në të vërtet nuk është prej librit. Ata thonë, kjo që lexojmë është nga Allahu, por ajo nuk është nga Allahu. Ata flasin gënjeshtra për Allahun, duke qenë të vetëdijshëm për këtë. Nuk është e mundur për një njeri, të cilit Allahu i ka dhënë librin, dijeninë e gjerë dhe profecinë, që t'u thotë njerëzve: bëhuni robërit e mi dhe jo të Allahut. Për kundrazi, a i thot, bëhuni robër të ditur të Zotit, që i zbatojnë porosit e ti, sepse u a keni mësuar librin të tjerve dhe e mësoni edhe vetë. A i njeri, nuk do t'ju urdhëroj që engjëjt dhe profetët t'i merni për Zota. Val, si mund t'ju urdhëroj a i të bëheni mohues, pasi i jeni nënshtruar Allahut? Kujto kur Allahu mori beslidhjen nga profetët dhe u tha: çfarëdo që t'ju jap prej librit dhe urtësisë, kur t'ju vi një i dërguar, vërtetues i asaj që ju është dhënë, padyshim që duhet ta besoni dhe ta ndihmoni atë. A e pranoni këtë dhe barrën që po ju ngarkoj? Ata u përgjigjen: e pranojmë. Allahu u tha: bëhuni dëshmitar, se edhe unë bashkë me ju jam dëshmitar. Kurse ata që i shmangen detyrës pas kësaj, me të vërtet janë të këqinj. A mos kërkojnë ata diçka tjetër përveç fesa Allahut, ndërko që ati i përulen të gjitha ata që gjenden në qiej dhe në tokë, me hir a me pahir, dhe te kai do të kthehen të gjithë. Thuaj, o Muhammed, ne besojmë Allahun, atë që na është shpalur neve,
atë që i është shpalur Ibrahimit, Ismailit, Ishakut, Jakubit, Ezbatve, 12 bijve të tij, dhe në atë që i është dhënë Musait, Isait dhe profetëve nga Zoti i tyre. Ne nuk bëjmë asnjë dallim midis tyre, dhe ne, vetëm Atij, Allahut, i përulemi. Kush kërkon tjetër fe përveç Islamit, nuk do t'i pranohet, dhe ai në botën tjetër do t'i jetë i humbur. E si ti udhëzoi Allahu në rrugë të drejtë njerëzit që u bën mohues, pasi më parë patëm besuar e dëshmuar se i dërguari është i vërtetë, dhe u kishin ardhur provat e qarta. Allahu nuk i udhëzon në rrugë të drejtë ata që janë keqbërës. Mallkimi i Allahut, i engjëve dhe i mbar njerëzve është shpërblimi i tyre. Ata do t'jenë përherë nën peshën e dënimit mallkimit. Vuajtjet nuk do t'u lehtësohen dhe nuk do t'u jebet afat pushim, përveç atyre që pas kësaj pendohen e përmirësohen, se Allahu është falës i madh, mëshirë plot. Vërtet, atyre që mohojnë pasi patën besuar dhe pastaj e shtojnë mohimin e tyre, nuk do t'u pranohet pendimi, kur janë me shpirtin në gryk. Pikërisht këta janë ata që kanë humbur. Nuk ka dyshim se atyre që e mohojnë besimin dhe vdesin mos besimtar, nuk do t'u pranohet as një shpërbles, edhe sikur ajo të ishte sa e tër toka e mbuluar me arë. Ata i pret një dënim i dhëmshëm dhe askush nuk do t'i ndihmoj. Nuk keni për ta arritur për kushtimin e vërtet, derisa të ndani lëmosh nga ajo pasuri që e doni. Çfarëdo që të ndani,